Tipik politika. Përparim Rama, në secilin protestë që u mor, liria ka emër, ka marrë pjesë. Lutfi Po, Haziri. Ai s'është LDK, LDK-ja ka aderuar në Përparim Rama. A është LDK Lutfi Haziri? E, e Lutfi Haziri është tamam LDK. Nën kryetari i LDK-s. QK-ja është e krejtve, Po, nuk mi është veç po, jo, veç e bre, LDK-s jo, ose bre, jo, jo, PDK-s ose AAK. Pranvera, a di ku Krejt po du- njerëz apo ja duhet bëjmë marrë ditë ku po pjesë, duhet po, dalë, nuk Pranvera, duhet. Apo ja bëjnë pak Pranvera. pa drejt LDK-s Jo, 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 jo. këto akuza që Jo, jo, po, unë po du me po du me thonë që Tash. nëse nën kryetari i LDK-s merr pjesë në protestë liria ka emër. Kryetari i Prishtinës që është i LDK-s merr pjesë në protestë, madje jep edhe lehtësime protestuesve thotë ti keni trafikun urban nesër po pore. Po, shumë për më marr. mirë, Po mirë, unë po shumë them që mirë. mirë. Po atëherë ku është qëllimi i LDK-s që mos me votu një rezolut që s'bë kurrgjë tjetër vetëm thirrje me respektu parimet Po shumë ndërkombëtare të keq drejtësisë. se kanë votu. E, po, Edhe këtu ka po më më kthy thonë, që bumerang. kjo është- që kjo Se është qito absurditeti i aksione LDK-s. që i bën LDK-ja ka pru edhe LDK-n 13%. E kanë da për gjysë LDK-n. E kemi pa edhe në votimin e... E dha shpjegimin LDK pse se ka votuar. Jo, E se s'është dëgjova shpjegim zonjën ai. Lushaku. Po s'është shpjegim ai. Po. Ajo është është interpretim. Ajo Jo, s'ka- është qëndrim i diç ku LDK-s. gjë S'ka të Qëndrim bëjë pra. me interpretim ajo. Qëndrim pra. Hiç s'ka të bëjë me interpretim. Interpretimi yti. Në një rezolut kur ti Se zona procesi, Lush- po jo bre se Zona Lushaku nuk po thotë kështu. Po aja, ai mundet me thotë ç'a don. Ë, Logjika, Zona Lushaku logjika dale e thotë ka lexu tjetrën. çka i ka thonë Logjika e thotë kryesia. tjetrën. A o themelu dhomat e specializuar në kuvend me ligj po. A ka